Horoskopi ditor e martë 23 dhjetor 2025. Dashi. Sot paraqet një mundësi për rritje. Pozicioni i hënës inkurajon vetë-reflektimin, duke ofruar njohuri të vlefshme në jetën tuaj personale dhe profesionale. Merrni pak kohë të qetë për të menduar për hapat tuaj të ardhshëm. Marrëdhëniet mund të kërkojnë vëmendje. Komunikoni hapur për të shmangur keqkuptimet me të dashurit. Financiarisht mund të lindin shpenzime të papritura, prandaj planifikoni buxhetin me mençuri. Energjia përreth jush është e pjekur për ide të reja, besoni intuitës suaj në projekte krijuese. Nga ana shëndetësore, ekuilibri është çelësi. Merrni në konsiderat përfshirjen e një rutine relaksuese si yoga ose meditimi për të luftuar stresin. Takimet shoqërore mund të sjellin gëzim, por shmangni angazhimet e tepërta. Sharmi dhe karizma janë aleatët tuaj sot, veçanërisht në rrjedhëzim. Emocionet mund të jenë të larta, prandaj qëndroni të qëndrueshëm dhe të përqendruar. Angazhohuni në aktivitete që sjellin paqe në shpirtin tuaj dhe mos harroni të jeni të duruar me veten ndërsa përballoni sfidat e sotme. E ardhmja është ndritur, dashi. Përqafojeni atë me besim dhe pozitivitet. Demi. Sot kërkon durim dhe qëndrueshmëri. Yjet rreshtohen, duke ju inkurajuar të përqendroheni në detyrat dhe përgjegjësitë e papërfunduara. Është një ditë e mirë për të vendosur qëllime dhe për të planifikuar për të ardhmen, veçanërisht në aspektin e aspiratave të karrierës. Shmangni vendimet impulsive. Në vend të kësaj, peshoni me kujdes pro dhe kundra. Marrëdhëniet kërkojnë diplomaci. Komunikimi i qartë mund të parandalojë konfliktet e panevojshme. Emocionalisht mund të ndjeni një tërheqje drejt vetanalizës, mbani një ditar ose meditoni për të fituar qartësi. Financiarisht këshillohet të shmangni shpenzimet e panevojshme. Shëndeti nuk duhet të lihet pas dore, prandaj jepni përparësi pushimit dhe të ushqyerit. Përqafoni aktivitete që rifreskojnë mendjen dhe trupin tuaj. Shoqërisht mund të ndiheni më të rezervuar, por kultivimi i miqësive të ngushta mund të ofrojë ngushëllim. Ana juaj krijuese dëshiron shprehje, kanalizoni atë në hobi ose art. Mos harroni, këmbëngulja e qetë sotme do të hedhë themelet për arritjet e ardhshme. Besojini instinkteve tuaja dhe qëndroni të palëkundur në rrugën tuaj. Binjakët. Energjitë e sotme sugjerojnë një fokus në komunikim dhe ndërveprime shoqërore. Kozmosi inkurajon shkëmbime intelektuale që stimulojnë mendjen tuaj. Përdorni sharmin tuaj për të lidhur me figura me ndikim që mund të hapin dyer të reja. Është një ditë e favorshme për aktivitete në grup ose projekte ekipore, pasi bashkëpunimi mund të çojë në sukses. Kini kujdes të mos flisni impulsivisht, fjalët mbajnë fuqi. Financiarisht është e mençur të rishikoni buxhetin tuaj dhe të siguroheni që jeni në rrugën e duhur. Në marrëdhëniet personale, angazhohuni në biseda kuptimplote që thellojnë lidhjet. Shëndeti mund të përfitojë nga aktivitetet fizike për të çliruar energjinë e akumuluar. Merrni në konsiderat një shëtitje ose stërvitje. Ndjekjet krijuese janë të bekuara me frymëzim. Kënaquni me anën tuaj artistike. Planet e udhëtimit mund të shfaqen duke sjellë eksitim. Përqafojeni ndryshimin me zemër të hapur, por kini kujdes nga shpërqendrimet që mund të devijojnë fokusin tuaj. Besoni në përshtatshmërinë dhe zgjuarsinë tuaj për të përballuar çdo sfidë. Universi mbështet përpjekjet tuaja, prandaj shfrytëzojeni këtë energji të gjallë. Gaforria. Sot ka të bëjë me kujdesin për veten dhe mjedisin tuaj. Hëna nxjerr në pa peizazhin tuaj emocional, duke nxitur kujdesin dhe reflektimin për veten. Kaloni kohë me të dashurit. Rjeti juaj i mbështetjes forcon vendosmërinë tuaj. Është një ditë ideale për të marrë me detyrat që lidhen me shtëpinë ose për të filluar një projekt të ri. Financiarisht, të treguarit kujdes do të sjellë dobi për sigurinë afatgjat. Ndikimi i yjeve sugjeron rivlerësimin e qëllimeve, veçanërisht në çështjet e karrierës. Bisedat mund të sjellin njohuri, dëgjoni në mënyrë aktive perspektivat e të tjerëve. Nga ana shëndetësore, balanconi nevojat tuaja emocionale dhe fizike. Aktivitete si meditimi ose një banjë ngrohtë mund të jenë qetësuese. Kreativiteti lulëzon ndërsa përdorni anën tuaj intuitive. Shkruani, pikturoni ose gatuani për të shprehur këtë energji. Shmangni tejkalimin në skenar shoqëror, pasi energjia juaj ruhet më së miri për rritje personale. Vëmendja e plot do t'ju udhëheq përmes ujërave emocionale, duke lehtësuar paqen dhe kënaqësinë. Përqafoni cenueshmërinë dhe besoni në procesin e transformimit që është duke u zhvilluar sot. Luani.
Ndikimet astrale të sotme nxjerrin në pa aftësitë tuaja udhëheqëse dhe aftësitë krijuese. Ju shkëlqeni në dinamikën e grupit, duke motivuar të tjerët me ngrohtësinë dhe entuziazmin tuaj. Është një ditë e shkëlqyer për të drejtuar një projekt ekipor ose për të filluar një ngjarje shoqërore. Karizma juaj tërheq njerëzit tek ju, duke nxitur potencialisht lidhje të reja. Mund të shfaqen njohuri financiare, merrni në konsiderat investimet afatgjata. Në marrëdhënie, shprehni vlerësimin për të dashurit për të forcuar lidhjet. Pranoni kontributet e të tjerëve, duke rritur besimin tuaj të ndërsjellë. Në frontin e karrierës, inovoni duke kombinuar kreativitetin me plane praktike. Shëndeti nuk duhet të neglizhohet. Aktivizoni trupin tuaj me ushtrime. Balanconi punën me kohën e lirë. Kaloni kohë duke bërë atë që doni. Mundësitë shoqërore janë të shumta, por zgjidhni angazhimet me mençuri për të shmangur lodhjen. Optimizmi juaj natyror ju shtyn përpara sfidat, duke lënë një gjurmë frymëzimi. Gjallëria e sotme ju fuqizon të keni ndikime kuptimplote. Përqafoni pasionin tuaj dhe universi do t'ju përgjigjet në të njëjtën mënyrë. Virgjëresha. Yjet sugjerojnë që sot të përqendroheni në rritjen personale dhe vetëpërmirësimin. Organizoni mjedisin tuaj për të nxitur një ndjenjë qetësie dhe qartësie. Është një kohë e shkëlqyer për të marrë me projekte që kërkojnë vëmendje ndaj detajeve. Financiarisht, rishikoni shpenzimet dhe planifikoni për stabilitet në të ardhmen. Sa i përket karrierës, vendosja e qëllimeve të qarta do t'ju shtyjë drejt qëllimeve tuaja. Angazhohuni në dialogje konstruktive në punë për të ndërtuar rrjete të forta. Në marrëdhënie, balanconi qëndrueshmërinë me emocionet për t'i mbajtur gjërat dinamike. Shëndeti mund të përfitojë nga një rutinë e disiplinuar. Merrni në konsiderat rregullime dietike për mirëqenie optimale. Kreativiteti është i rrënjosur në praktik. Mund të shfaqen zgjidhje inovative për sfidat e zakonshme. Shmangni analizimin e tepërt të situatave, besoni në proces dhe në instinktet tuaja. Kaloni kohë cilësore me të dashurit për të pasuruar lidhjet emocionale. Reflektimi i vëmendshëm do të jap perspektiva të reja, duke ju udhëhequr më tej në udhëtimin tuaj personal. Shfrytëzoni këtë energji transformimi dhe hapni me besim drejt aspiratave tuaja. Peshorja. Harmonia dhe ekuilibri janë temat tuaja sot. Yjet favorizojnë diplomacinë në ndërveprime, duke e bërë atë një ditë të shkëlqyer për të zgjidhur konfliktet dhe për të forcuar partneritetet. Kërkoni zgjidhje paqësore aty ku ndodhin keqkuptime. Financiarisht, planifikimi i kujdesshëm është kritik. Rishikoni buxhetet dhe investoni në stabilitet. Profesionalisht, bashkëpunimi rrit suksesin. Shfrytëzoni pikat e forta të ekipit tuaj. Marrëdhëniet përfitojnë nga komunikimi i ndershëm. Hapni zemrën tuaj për biseda të thella. Kreativiteti lulëzon kur angazhoheni me bukurinë, vizitoni një galeri ose eksploroni ndjekje artistike. Monitoroni shëndetin tuaj duke siguruar një dietë të ekuilibruar dhe ushtrime të rregullta. Takimet shoqërore ofrojnë gëzim, por jepni përparësi angazhimeve që përputhen me vlerat tuaja. Paqja e brendshme vjen nga parafrimi i mendimeve dhe veprimeve. Meditoni ose praktikoni vetëdijen për të arritur qartësi. Përqafoni ndryshimin me hir, duke e ditur se sjell rritje. Besojini aftësisë suaj për të lundruar në kompleksitete me elegancë. Dita e sotme ju inkurajon të përqendroheni në ndërtimin e një rrugë të ekuilibruar dhe harmonike përpara. Akrepi. Modelet qiellore të sotme favorizojnë vetanalizën e thellë dhe transformimin personal. Zhytuni në botën tuaj të brendshme për të zbuluar të vërteta të fshehura, duke quar në përparime dhe ndriçim. Qartësia emocionale mund t'ju udhëheqë për të artikuluar dëshirat tuaja brenda marrëdhënieve, duke nxitur lidhje më të ngushta. Financiarisht, lindin mundësi, merrni në konsiderat investime strategjike. Në punë, pohoni idetë tuaja me besim, por qëndroni të hapur ndaj reagimeve për rritje. Kreativiteti është aleati juaj. Përdoreni atë për të shprehur emocione komplekse ose për të përballuar sfidat në mënyrë inovative. Shëndeti kërkon një qasje holistike. Balanconi mendjen dhe trupin përmes ushtrimeve dhe reflektimit. Shoqërisht, kultivoni ndërveprime kuptimplote mbi ato sipërfaqësore. Shmangni luftërat për pushtet duke mbetur empatik dhe të drejtë. Besojini instinkteve tuaja, ato janë të rritura duke ofruar njohuri për aspekte të ndryshme të jetës suaj. Universi ju inkurajon të përqafoni ndryshimin si një forcë pozitive, duke transformuar pengesat në trampolin. Kanalizoni këtë energji transformuese në krijimin e një jete që përputhet me veten tuaj të vërtetë.
Shigjetari. Energjitë astrale të sotme inkurajojnë eksplorimin dhe të mësuarit. Angazhohuni në aktivitete që zgjerojnë mendjen dhe horizontet tuaja, qoftë përmes udhëtimit apo arsimit. Financiarisht, tani është koha për të rishikuar qëllimet ambicioze, duke u siguruar që ato përputhen me planet realiste. Në punë, entuziazmi juaj frymëzon të tjerët, por sigurohuni që të dëgjoni dhe të udhëhiqni. Marrëdhëniet lulëzojnë me frymën aventureske. Sugjeroni përvoja të reja për të pasuruar lidhje. Shëndeti nuk duhet të neglizhohet pavarësisht një agjende të ngjeshur, ekuilibri është qelësi. Ndjekjet krijuese janë shpërblyese, duke ofruar mundësi për shprehje. Kini kujdes ndaj impulsit. Durimi dhe planifikimi strategjik do t'ju shërbejnë më mirë në planin afatgjat. Ndërveprimet shoqërore do të jenë stimuluese, megjithse prioritizoni ato që nxisin rritjen personale. Universi mbështet kërkimin tuaj për mençuri dhe të vërtetë. Përqafojeni udhëtimin dhe besoni aty ku ai çon, ndërsa e sotmja shpaloset me mundësi për të zgjeruar perspektivën tuaj dhe për të rritur kuptimin tuaj për botën. Britsjapi. Sot thekson disiplinën dhe vendosmërinë. Me energjitë planetare që mbështesin ambicjet tuaja, vendosni objektiva të qarta dhe realiste për të siguruar progres. Financiarisht, investimet e kujdesshme mund të ofrojnë shpërblime afatgjata. Në mjediset profesionale, qasja juaj e strukturuar tërheq admirim. Udhëhiqni me integritet dhe vizion. Marrëdhëniet përfitojnë nga angazhimi dhe ndjeshmëria. Thelloni lidhjet përmes qëllimeve të përbashkëta. Shëndeti kërkon vëmendje. Balanconi punën me relaksimin për mirëqenie optimale. Kreativiteti mund të dalë në pah përmes zgjidhjes së problemeve ose planifikimit strategjik, duke mbushur ditën tuaj me inovacion. Shmangni ngurtësinë duke qëndruar të hapur ndaj ideve dhe metodave të reja. Në aspektin shoqëror, prioritizoni ndërveprimet që përputhen me aspiratat tuaja. Kërkoni mentor ose individ me mendje të ngjashme për t'ju frymëzuar dhe mbështetur. Kozmosi ju inkurajon të ndërtoni mbi themelet tuaja, duke krijuar një të ardhme të pasur me potencial. Besojini këmbënguljes suaj dhe universi do t'ju ndihmojë në manifestimin e ëndrave tuaja, duke i sjellë arritjet në dispozicion. Ujori. Sot është një kohë për bashkëpunim dhe angazhim në komunitet. Shfrytëzoni fuqinë e punës në grup për të çuar përpara projektet. Kozmosi mbështet mendimin inovativ dhe origjinalitetin. Prandaj mos u nguroni të shprehni ide të pazakonta. Financiarisht, rivlerësoni buxhetet për t'i parafruar ato me aspiratat e ardhshme. Në marrëdhëniet personale, nxitni mirëkuptimin përmes dëgjimit aktiv dhe empatisë. Shëndeti përmirësohet duke përfshirë shumëllojshmërinë në rutinë. Eksploroni aktivitete të reja fitnesi. Kreativiteti lulëzon në mjedise bashkëpunuese. Kërkoni kontribut për të rafinuar vizionin tuaj. Në aspektin shoqëror, energjia juaj karizmatike tërheq njerëzit duke nxitur lidhje. Ruani ekuilibrin duke mos e tepruar me veten, duke siguruar kohë për kujdesin ndaj vetes. Përqafoni ndryshimin pasi mundësitë për të mësuar dhe rritur janë të bollshme sot. Besoni në rrugën tuaj dhe vazhdoni të inovoni dhe frymëzoni, ndërsa universi mbështet kërkimin tuaj për progres dhe ndriçim. Angazhohuni me botën dhe ndani perspektivën tuaj unike. Njohuritë tuaja kanë potencialin të transformojnë ata përreth jush. Peshqit. Ndikimet kozmike të sotme favorizojnë vetanalizën dhe empatinë. Lidhjet emocionale thellohen ndërsa ofroni mbështetje për miq dhe të dashurit. Financiarisht, rivlerësimi i qëllimeve tuaja mund të çojë në një të ardhme më të sigurt, planifikoni me mençuri. Në punë intuita ju udhëzon, besojini asaj kur merrni vendime. Marrëdhëniet lulëzojnë me komunikim të hapur. Shprehni mendimet tuaja të sinqerta. Shëndeti kërkon kujdes të butë. Yoga ose meditimi mund ta qetësojë shpirtin. Kreativiteti është i pasur dhe rrjedhës, kanalizojeni atë në art, muzikë ose shkrim. Në aspektin shoqëror, jepni përparësi cilësisë mbi sasinë në ndërveprime për të ushqyer lidhje kuptimplote. Shmangni situatat shtërruese duke vendosur kufi të fortë. Përqafoni natyrën tuaj të dhëmshur, por sigurohuni që nevojat tuaja të përmbushen. Yjet ju inkurajojnë të eksploroni ëndrat dhe njohuritë tuaja shpirtërore, duke ofruar udhëzime për rrugën tuaj. Besoni se përqafimi i ndjeshmërive tuaja do të çojë në qartësi dhe përmbushje më të madhe sot. Universi rreshtohet për të mbështetur aspiratat tuaja, duke ju udhëhequr drejt harmonisë dhe mirëkuptimit. Nëse ju pëlqeu kjo video mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja.
Për ju një laik nuk kushton asgjë, për ne është një ndihmë e madhe.